Unë kur isha 10 vjeç, akoma për bërë 10 vjeç, pësova aksident të shtëpia ime, ku aty dogja. Si ndodhe? Ti isha 10 vjeç, isha në shtëpi? Po. Vetëm? Jo, isha me vllajin dhe me kushërinë e mia. Dhe çfarë ndodhi në ato momente? Ishim duke ndezur sobën dhe papërit mas shpërtheu soba dhe më kapi mua flaka dhe u dogja. Ndërsa kushëria dhe vllai im shpëtuan. Nga i momentun dola jashtë dhe më njerë kam ikur në spital, kam marrë thjesht ndimin e parë dhe kam ardhur urgjentisht me ambulancë nga trupoja këtu në Tiranë. Në çfarë pjesë të trupit u dogjes? Është goxha pjesë e trupit, nga që kam bërë dhe tre operacione, shpina, barku dhe to, dhe operacionet jam marrë nga pjesa e këtu e kambe. Thej që në momentin që ndodhi aksidenti, pa. Me njëherë dole jashtë dhe vajte në spital. Në tregu pak më shumë për ato qastet. Vlaj është më i vogël, ka qenë më i vogël? Po, më i vogël, një vit më i vogël se unë. Kushërirat? Më të mëdhaja. Dhe ishin ato që dhanë ndihmën e parë, po themi, dhe që lajmëruan ambulancën? Po, po, po. Dhe nga ajo që ti ke folur me gazetaren dhe që i ke thënë, di që në ato momente pavarësisht se isha në një gjendje të vështirë, ti mendoje për vllajin? Po, dhe mendoja që ishte edhe motra ime e vogël dhe kisha shumë frikë, nuk mendoja fare për veten time, thjesht ata që ishin mirë. Por nga që kisha shumë plagë të mëdhaja dhe u dash që ti kisha më njëherë për spital dhe nuk dija se çfarë bëja aty.